Eni, sot të arrestuarit kanë dalë edhe para gjykatës, e cila ka vendosur mas arrest me burg, fillimisht, dhe më pas, nëse mund të më përmbledhësh detajet e këtij operacioni, do të pyes me detaje, se kam një sër pyetjesh që duan një sqarim. Sigurisht, ditën e sot me fakt është proceduar në këtë rast në këtë operacion me arrestime flagrancë, ndryshe nga, po themi sa, ka proceduar me njerëz spaku, ku janë marrë masat e sigurisë, mungesë, dhe më pas është bërë vlerësimi i kushteve të zbatimit të tyre masave. Arrestimet duke sikur janë disi, po themi, jo të nxituara, por të detyruara për të bërë të premten, për shkak të vijimit të operacionit, do të ndalemi edhe aty. Sigurisht që gjykata e posaçme vlerësoi dhe lan fuqi masën e sigurisë kërkuar nga spaku arrest me burg për 7 shtetasit shqiptar dhe 3 shtetasit e huaj, dy nga Venezuela dhe një kolumbian, por dhe 7 shtetas shqiptar, që të kanë rolin e ndryshme. Shtetasit e huaj çfarë roli kishin? Rolin e kimistit. Tani dyshohet që janë ekspertë të ekstraktimit të kokainës nga lënda e parë e mbërritur këtu, ku dyshohet që të fshehur, pra lëkura e baktive, lëkure kriposur, e cila ka mbërritur në dy nga kesa, në mes të shtatorit të këtij viti dhe pak ditë më parë. Nga kesat... Nga kesën e parë nuk e ka ndaluar policia. Shikoj çfarë ka ndodhur. Pas ditën e sot nuk kemi padur një reagim të Europol dhe operacioni ka qenë në koordinimin e Eurojust. Ajo çfarë ne kemi lajmëruar dhe më herët, kemi raportuar bashkë me zotin Gjina, ajo është informacioni sigurisht, informacioni kryesor ka ardhur nga shërbimet inteligjente partnere, megjithëse SPAKU më pas ka bërë gjithë ndjekjen e operacionit. Tashmë duhet kemi parasysh që çdo ngarkesë vjen nga Amerika Latine me destinacion final Shqipërinë është një ngarkesë absolutisht me risk. Që do të thotë që gjurmohet dhe shikohet me lupë. Sigurisht që çfarë lloj gjëje që vjen, qofshin banane apo çfarë lloj produkti që vjen nga Amerika Latine, sigurisht që lëkur kafshë, kjo nuk është një modus operandi si risë, na ndodhin xibrak që po me lëkur baktist na vinte dhe kokainë. Ne ndalemi edhe te xibrakat te laboratori. Dhe çfarë ka ndodhur është ndaluar nga kesa në tranzit në portet italiane. Atje sipas informacioneve që un kam siguruar është bërë një kqyrje, po themi, paraprake për të parë nëse realisht ngarkesa ishte e kontaminuar apo jo. Rezulton që materiali karbonit me cilin ishte veshur lëkura e baktive ka qenë kontaminuar me kokaina. Autoritetet italiane pas në koordinimin e Eurojust kanë bërë që kemi një dorëzim të kontrolluar për të parë se ku do të shkonte lënda narkotike dhe në Durrës kur ka mbërritur, megjithëse ne nuk kemi laborator të specializuar për të parë ose po themi ajo procedura standarde që ndiqet tu me kalimin skanër nuk është se nxjerr që është e kontaminuar, po themi, kjo ngarkesë, ky kontener, është lënë më pas dhe është parë më pas nga prokuria posaçme anë të vëzhgimeve, përgjimeve ambientale, filmike të mëra. A është përcaktuar sa kokainë në total?